Ky biznes është unik për ka lloj vet. Nuk ka biznes të këtij lloji, domethënë në këtë Evropën juglindore. Tre aksioni kanë bashkuar forcat e veta jo vetëm financiare, por edhe inovative. Këtë fabrikë kanë mu prodhu produkte jo vetëm për tregun e Kosovës tradicional, por edhe në kuadër të Bashkimit Evropian dhe më gjerë. Prodhohen një sër produktesh, përfshi pica të ndryshme, domethënë 8 lloje picash, janë 6 lloje pitesh, pita domethënë burek të ndryshëm, por në kuadër të këtyre produkteve ka edhe produkte inovative që prodhohen për herë të parë në tregun botëror, që është pitja me këpurt, ose pica me miell të mistrit. Prodhohen croissane të ndryshëm, pjekurina Danish pastry, ose pjekurina të ndryshme, tortilla dhe baklava. Linjat janë automatike, janë linja moderne, domethënë që kanë ardhur nga Italia, Franca dhe Turqia. Po shpresojmë prej të hanës do të jem edhe në tregun e Kosovës, edhe në tregun rajonal, për 3 muaj ndoshta do të jem edhe në tregun evropian. Njëri nga investitorët, që është me biznes Suharek, do Gerti Pizza, ka kriju një biznes jashtëzakonisht të suksesshëm. Nga pronari i këtij biznesi, Shpeti Magusha, është ideja e këtij biznesi. Ai ka pas këtë ide pothuajse që 3 vite. Bashkarisht me te kemi punu për këto 3 vite që të realizohet ky projekt. Shpejtimi është për nga natyra shumë inovativ. Insistimi i tij që duhet me ndryshu, me racionalizu procesin e prodhimit të produkteve nga brumi. Bashkë me te kemi vizitu pothuajse të gjitha prodhuesit të linjave që sot janë në Evropë dhe në Turqi, dhe bashkarisht kemi arë në përfundim, kemi ble 6 linja të cilat sot kanë me prodhu produkte, jo vetëm për Kosovën, por edhe për më gjerë. Pothuajse 2 vite është bëhu hulumtim tregu, janë analizu pothuajse të gjitha tregjet, ka një kërkesë të jashtëzakonshme nga Horeka, për shkak se pjesa më e madhe e furrave e restoranteve kanë mungesë profesionistëve, domethënë furrat nuk kanë shumë probleme gjetë, domethënë profesionistë burekut, ndërsa restorantët kanë shumë probleme pas me gjetë domethënë profesionistë të picës. Prandaj Gerti Foods është një zgjidhje e mirë për shumë prej këtyre domethënë Horekës edhe retailit, domethënë marketeve dhe familjeve të ndryshme, për shkak se familjet e ndryshme mujnë me ble pica, me vendos në frizë dhe mënyra shumë të shpejtë, domethënë për 4-5 minuta mujnë me i pjek në secilën furrë që ekziston.